Pak ditë në ndaj nga festat e fund vitit dhe dilema e momentit është festa në shtëpi apo në restorante, vitina dhe hotele ku njerëzit mblidhen me të njohur e të panjohur në kërcim e valle. E njëherë pas festave të nëntorit jemi ndeshur edhe në rrjetet sociale me paketat që ofrojnë bizneset për të joshur sa më shumë klientë që prenotojnë paraprakisht për ditët e festave të dhjetorit. Qytetarët kryesisht të Tiranës frekuentojnë vendet që kanë prioritet turizmin, duke përfshirë këtu Durrësin, Vlorën, Korçën, edhe sigurisht edhe veriun e Shqipërisë. Kështu që ky vit i ri mendoj që edhe nga kontaktet që kemi neve mendoj që ka goxha rritje edhe goxha prenotime. Për darkën e fund vitit, çmimet e paketave po variojnë mesatarisht nga 50 deri në mbi 100 euro për person, bashkë me fjetjen. Kryesisht karta e fortë e bizneseve janë menuja e përzgjedhur dhe mbi të gjitha artistët e ftuar, këngëtarët dhe instrumentistët. Muzika se një kosto, do të thënë, që sigurisht do ta paguajë klienti për sa i përket çmimit. Çmimet kanë një rritje, do të thënë, rreth 25-30% këtë vit. Destinacionet më të preferuara në Shqipëri për Krishtlindje dhe për natën e vitit të ri, vjojnë të mbeten Tirana, Durrësi, Korça dhe Pogradeci, ndërsa nuk mungojnë edhe prenotimet në resortet dimërore në fshatra turistike me borë në Kosovë, të bashkombasit tanë që verën e kalojnë në Shqipëri. Ka mjaft nga Kosova që vinë bëjnë festat në Shqipëri, ndërkohë që edhe shqiptarët, duke pasur një farë detyrimi moral për t'ia kthyer, do të thënë turizmin kosovar, për t'ia kthyer te pjesë e dimrit, për vizituar edhe ato që kanë komplekse turistike goxha të avancuar për sa i përket turizmit malor në Kosovë. Ndërsa mendojnë se ku do të kalojnë pushimet dimrore dhe festat e fund vitit këtë dhjetor, shqiptarët nuk do duhet mendojnë më për kufizimet e COVID-19, por do të fokusohen të alternativat më të favorshme për buxhetin e tyre në këtë kohë krize çmimash. Edhe nëse festojnë në shtëpi, do të paguajnë rreth 40% më shumë se vitin e kaluar për produktet që do të shtrojnë në tryezën e festave.